Përshëndetje të nderuar shikues, po takohemi në edicionin e lajmeve të orës 13 në televizionin publik të Kosovës. Mbi 700 raste janë ende në pritje për analizat laboratorike në Institutin e Mjekësisë Ligjore, i cili prej më shumë se 3 vitësh nuk funksionon me kapacitet të plot pas 2 zjarreve që e përfshin objektin në vitin 2023. Radio Kosova raporton se rreth 300 prej këtyre rasteve lidhen me kërkesat e prokurorisë për ekzaminime të plota. Renovimi laboratoreve të toksikologjisë, listopatologjisë dhe rentgenit pritet të përfundojë së shpejti, ndërsa më pas do të nisë testimi i pajisjeve para rikthimit në funksion. Një person është intervistuar nga policia në Hanin e Elezit pasi dyshohet se në lokalin e tij disa persona janë helmuar pas konsumimit të ushqimit. Sipas raportit 24 orësh të policisë e Kosovës, rasti po hetohet si prodhim dhe vënje në qarkullim me artikujve të dëmshëm ushqimor. Një ditë më parë u raportua se 65 persona dyshohet se janë helmuar pas konsumimit të ushqimit në 2 piceri në Hanin e Elezit. Hetimet lidhur me rastin po vazhdojnë. Deklarata e ministres serbe Snežana Paunović për pastrimin etnik në Kosovë ka shkaktuar debat të ashpër në kuvendin e Shqipërisë. Opozita kërkoi reagim të drejtë për drejtë nga kryeministri Edi Rama, ndërsa opozita theksoi se qeveria kishte reaguar menjëherë përmes ministrës për Evropë dhe punët e jashtme. Debati u shoqërua me akuza dhe replikat e forta për qëndrimin e Shqipërisë ndaj Kosovës dhe çështjeve kombëtare. Ndërkohë, ministrja serbe Paunović ka kërkuar falje pasi deklarata e saj për pastrimin etnik të Kosovës shkaktoi reagime brenda dhe jashtë vendit. Ajo u arsyetua duke thënë se deklarata e saj ishte nxjerrë jashtë kontekstit dhe se nga intervista ishte shkëputur vetëm një pjesë prej 7 sekondash duke u shndruar sipas saj në një çështje politike. Kryeministri në detyrë Albin Kurti ka pritur në takim Lantumirës ambasadorin e Zvicrës në Kosovë Jurg Shpreha. Ai e ka falenderuar diplomatin zvicran për bashkëpunimin dhe kontributin e forcimin e marrëdhënieve mes 2 vendeve. Në takim u diskutua për mbështetjen zvicrane për Kosovën, ku për periudhën 2026-2029 janë zotuar mbi 64 milion franga zvicerane. Në fokus në arsim, aftësim profesional, ujë, ekonomi dhe teknologji informative. Ndërsa ambasada e Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë ka mirëpritur emërimin e Zejnullah Gashit në postin e kryeprokurorit të shtetit pas disa vitësh pak të funksion. Në reagim thuhet se ambasada pret që ai të zbatojë masat e nevojshme për forcimin e një sistemi prokurorial të pavarur, transparent dhe llogaridhënës, duke kontribuar në sundimin e ligjit dhe në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit në dobi të gjithë qytetarëve. Agjencia për parandalimin e korrupsionit ka lansuar platformën për parandalimin e konfliktit të interesit për zyrtarët publik. Platforma u prezantua në kuadër të javës së agjencisë, ku drejtori Yll Byleshkaj tha se përmes kësaj platforme zyrtarët do të mund të marrin njohuri bazë për identifikimin dhe parandalimin e konfliktit të interesit. Do ofrojmë mundësi secilit zyrtar publik, secilit shërbëes civil që të mësoj bazën e parandalimit të konfliktit të interesit në ushtrimin e funksionit publik përmes një platforme të thjeshtë, të cilën kemi zhvilluar në bashkëpunim me Institutin për Administratë Publike dhe cila është financuar nga ambasada e Gjermanisë përmes Gizit Gjerman. Ne i falenderojmë gjithë ata që kanë kontribuar, një falendim të veçantë për Institutin për Administratë Publike, të cilët kanë qenë bashkëpunues që nga fillimi në krijimin dhe në ofrimin e asistencës së tyre teknike, po ashtu edhe profesionale në krijimin e këtij mekanizmi të rëndësishëm. Një shtetas i Kosovës është arrestuar nga policia e Maqedonisë së Veriut pasi dyshohet se në pikën kufitare Blac, gjatë kontrollit të automjetit të tij me targat e Kosovës nga një zyrtar doganor, ka ndezur veturën, e ka goditur doganierin dhe ka tërhequr atë për disa metra. Me pas, ai është larguar me shpejtësi në drejtim të Shkupit. Sipas autoriteteve maqedonase, i dyshuari është ndaluar në Shkup, ku gjatë kontrollit policia ka gjetur një qese me marijuan,
dhe një thik gjepi. Ai ka deklaruar se gjatë ratisjes kishte hedhur një qese në të cilën ndodheshin 2 pistoleta. Pas përfundimit të hetimeve, ndaj tij pritet të ngrihet kallëzim penal. Ministria e Tregtisë ka publikuar tarifat e reja maksimale të lejuara për derivatet e naftës. Sipas vendimit të ri, çmimi i naftës është rritur për 2 cent dhe tani është €1,56 për litër. Benzina vazhdon të kushtoj €1,40, ndërsa gazi 60 cent për litër. Do të vazhdojmë tutje me informacione të tjera. Një kronik të sportit do të mund të ndiqni në vazhdim, ku Ballkani luan sonte në një sfidë vendimtare evropiane në përpjekje për të siguruar kualifikimin në rundin tjetër të Ligës së Konferencës. Ndeshja fillon në orën 20 dhe transmetohet drejt për drejt në RTK. Ballkani është gati për një tjetër mbrëmje të rëndësishme evropiane. Sonte me fillim nga ora 20, skuadra nga Suhareka pret në stadiumin Fadil Vokri ekipin Welsian Kona Ki Nomad në ndeshjen e kthimit të raundit të parë kualifikues të Ligës së Konferencës. Pas barazimit pa gola në takimin e parë në Wales, gjithçka mbetet e hapur dhe fituesi i kësaj përballje do të sigurojë kualifikimin në raundin e dytë. Ballkani hyn në këtë sfidë me përvojë më të madhe në garat evropiane, pasi ka qenë 2 herë pjesë e fazës së grupeve të Ligës së Konferencës dhe synën të vazhdojë rrugtimin edhe këtë edicion. Trajneri Mislav Karoglan pritet t'i besojë sërish bërthamës së skuadrës, me Valentin Serebe si një nga emrat kryesor në sulm. Në anën tjetër, Kona Ki do të kërkojë të befasojë dhe të arrijë një kualifikim historik. Ndeshja Ballkani Kona Ki Nomad transmetohet drejt për drejt në RTK, duke filluar nga ora 20. Me informacionet nga sporti e përmbyllim këtë edicion të lajmeve, takohemi në orën 15 me informacionet e radhës.